topi, e fton më pas Uzunin, pozicion është i rregullt. Myrto Uzuni hyn në zonë, pasimi i tij në qendër. Ai top që largohet nga Lilaj. Gavaza i drejt Sowe, dueli me Gjonin, arrin ta ul Ali Sowe, Sabin Lilaj kërkon korridorin për Sowe, udhëheq topin afro shtupina, Sowe përballë portierit, 0-1. Ali Sowe.